botën e saj plot ngjyra, art, emocion dhe mbresa, Paula Kotorri na fton për të zbuluar më tepër për talentin e saj që në vegjëli. Sot një juriste e suksesshme ndryshe nga dikur, që kohën e saj më të madhe e shpenzonte duke ushqyer pasionin për pikturën. Megjithatë, edhe sot Paula duket se gjen kohë për të qëndruar përpara telajos dhe për të shprehur artin e saj me penela, ngjyra apo forma të ndryshme. Për më shumë, Paula na është bashkuar në Jo Vetëm Mod. Paula dhe piktura. Kur e ka nisur rrugtimin së bashku? Pikturën unë e kam zvoluar prindrit e mi më saktë, që kam qenë në moshën 3-4 vjeç, në momentin që unë futi kopësht, aty u zvolua talenti. Me çfarë nisi? Për shembull këto, le të themi pikturat e parë, i ke akoma mami ka ruajtur apo dhe me çfarë le të themi është diktuar talenti yt? Të gjithë besoj se e mbajnë mend ato pikturën e famshme, një shtëpizë vogël edhe ato pemët ose rruga e drejtë, isha e para në kopësht që i bëja sa më bukur. Pastaj, duke parë talentin tim, vendosëm të më fusim një kurs pikture, ku ndenja diku tek 2-3 vite. Nuk e futur në licea, po jo? Ka pasur? Jo, nuk ka qenë, le të themi, në mënyrë profesionale gjithçka me shkollë, pjesa e pikturës, është thjesht pasion, apo? Jo, pasion. Shkolla ime është, kam marruar për juriste, që nuk ka lidhje fare me pikturën, po është e bëj pasion, është diçka që unë me vërtet e dua artin tim. Ta kthesh pasionin në biznes duke e ndarë me shumë dashuri bashkë me të gjithë ata që e pëlqejnë atë njësoj si ty, të bën ta duash atë edhe më tepër. E se çfarë servir zakonisht Paula në telajot e saj, na i tregon vetë ajo. Është diçka që e bën për shef, jo si biznes? Si edhe funksionon? Për shef, edhe si biznes. Si fillim e kisha sigurisht për shef, edhe thash pse jo, artin tim të ndaja me të tjerët, të cilët kam krijuar. Ke një klientelet? Po, ke një klientelet të ndë. Dhe qëfar si e në artin të ndë, përgjësish? Kjo piktura këtu është e bërë nga mua dhe është trendi i fundit. Që dhe thot? Pra kemi një relief, si funksionat? Po, janë më shumë piktura me tekstur. Okej. Si puna e alqis, apo punime të ndryshme të këti loj. Tek Vire Angelinës, që është e motrës të ndë në fakt, ke bërë disa piktura. Po ashtu edhe ato janë në disa teknika, apo jo? Po, është të mëtër. Le të lasim disa për tyre, pra, që ke bërë. Atëherë, të gjitha pikturat që ndodhin tek Vila e Angelinës janë të bërë nga unë, me shumë dashuri madje, dhe janë trendit e fundit. Të gjitha pikturat që unë kam bërë aty, ka hyrë shumë dhe pjesa e punimit handmade. Okay. Jo vetëm duke pikturuar me një penel, por dhe produkte të bëra me dorë, ku unë i kam vendosur në pikturë. Dhe në fakt duket shumë neutrale, po të shikosh edhe tek vila, edhe tek piktura që kemi në mur, por në atë që kemi, le të them në 2-3 piktura që kemi në divan, kemi ngjyra, kemi goxha kontrast. Le të flasim për këto që kemi këtu. Kam sjell ngjyra sepse janë klientë të pakt ata që pëlqejnë ngjyrat. Pikturat me ngjyra dhe me natyrë për mua të japin jetë, domethënë kur e shikon të japin një qetësi. Rrjetet sociale sot janë një formë mjaft e mirë kur vjen puna tek ekspozimi i gjërave që ti do më tepër. Ndaj në rrjetet sociale të Paulës nuk gjejmë vetëm piktura, por edhe punë dore të bëra nga vetë ajo. Kam parë gjithashtu në rrjetet sociale që nuk mjaftohesh vetëm tek pikturat. Kemi edhe aksesor her pas here. Përveç se pikturave, unë bëj edhe gjëra të tjera në faqen time, punime handmade, pra punime dore. Ku kam sjellë këtë trëndafilin, të cilin e kam bërë me punim dore. Ne flasim për projekte emocionale që të kanë ndjekur gjatë këtij rrugtimit tënd me pikturën. Çfarë mund të kenë qenë kërkesa qoftë nga klientët apo që ka realizuar vetë? Është portreti një familjeje ku ishte një kërkesë nga një klientja ime, që nuk blinde për herë të parë tek unë dhe jam shumë e lumtur për këtë. Ajo më kërkoi, dua një portret familjar, unë kam 4 vajza, pra ti ishte ajo dhe burri
Isai, e veshur me fustan ose ri edhe dhëndri, dhe katër vajzat. Dhe ajo që ka më pëlqeu më shumë, thaj që vajzat duan të mbajnë nga një buqet lule në dorë, edhe më emocionoj shumë. Sa i përket portreteve, si funksionon, realizon shumë? Portrete unë më shumë me përkushtëm atyre që janë bardezi. Sa të kanë ndihmuar martëra me Angelinën, me motrën, për të shpërfaqur më tepër në këtë rrugtim tënd? Atëherë, Angelinën dua ta falenderoj, sepse është një ndër personat që më ri shumë pranë, edhe ka qenë ajo një ndër personat sërish, që më ka shtyrë që unë t'i rikthem artit, sepse për një periudhë diku te 2-3 vite unë nuk u mora me art. Nga piktori i preferuar deri tek gjërat që e frymzojnë, që si ç'duket për Paulën, gjithçka e bukur i zgjon asaj dëshirën për të pikturuar. Po nga frymzohesh përgjithsisht? Dua të them një piktorin tim të preferuar, që është Picasso, ai më ka frymzuar për çdo lloj pikture që unë bëj. Por kur ulem në atë lajë, ka dhe piktura që unë i bëj nga imagjinata ime, që t'jenë të veçanta, dhe frymzohem, nuk e di, nga jeta e përditshme, nga vendet që unë vizitoj. Piktorët ndonjëherë kanë vështirë të thonë stop, kaq ishte. Kjo pikturë kaq që kishte, nuk mund të shtohet asnjë gjë më tepër sepse kjo është këtu e ka bukurinë maksimale. Të ndodhë kjo luftë aty për të thënë stop? Po, është e vërtet, them okej, kash, stop, nuk do gjë tjetër. Nuk do e prekësh më. Po, për shumë, për pare se ta kesh përfunduar një tablo, ja të regon dikujt, ke dikë që ja të regon dhe thua që mjep një mëndje, duhet të shtoj ditë shka më tepër, apo nuk preferon të marrë është mëndje. Po, e para që ja të regon është mami sepse të jep një verdikt atë verdiktin final. Ke besim pra këtë shia. Po, kam shumë besim, se të thotë vërtetën, është shumë, ka sy kritik. Ke hedhur në plera? Piktura? Jo. Nuk të ka ndodhur në njërë, që t'esh mërzitur e shumë. Ma di kam shumë pikturat vjetra që i mbaja akoma në shpi, kam vizatime që i kam bërë në moshën 5-6 vjeç, në më thëmë, kam atë galerinë time të vogël. E sa u takon planeve më tej për pikturën, Paula na ka treguar edhe për ëndrën e saj më të madhe. Do vazhdosh në këtë udh, bashkë me profesionin tënd si juriste, do vazhdosh edhe me këtë, apo do ndash përfundimisht mes artit? Do vazhdoj, dhe e kem, do me thënë, dhe kem si punë të dytë. Ku ke qep ta shosh vetëm, pra nëse e, letemi e shikon vetëm pas 10 viteve në këtë punë? Unë gjithmonë e kam pasur ëndër që të kem një galeri time në ku të ftoj njerëzit që unë dua të ftoj, sigurisht që të vinë njerëz të tjerë për të parë artin tim. Dhe pse jo, e kam në plan ta bëj, por do më duhen diku te 2-3 vite që të merrem me piktura edhe t'i ekspozoj në galeri. Portrete, natyrë, ngjyra dhe neutralitet. Në galerinë e vogël të Paulës, çfarë nuk të sheh syri. E kështu, duket se dashuria për pikturën nuk e kufizon të eksperimentoj dhe të provoj teknikat të ndryshme, që rrisin dita ditës Paulën si piktore.